Vargjet e poeteve të minoritetit etnik grek në Shqipëri u stacionuan sot në shtëpinë e gjeniut të letrave shqipe Ismail Kadare. Të përkthyera në Shqip nga Sotir Çati, ato erdhën të përmbledhura në vëllimin e titulluar Melodi Poetike, i cili u promovua sot mes shkrimtarëve lexuesve gjirokastrit. Më pëlqen të quaj të tëra këto nota melodioze në pentagramin poetik. Prandaj dhe e quajtëm melodi poetike. Ishte një ide që lindi rastësisht. Nuk kisha menduar të shkruaja në një libër, thjesht e bëja për qejf. Dhe këtë poezi që fillova të përkthej një nga një, pastaj nga dy, nga tre, dhe filluan në cikle të tëra dhe u bën shumë. Thash pastaj, pse të ngelen në faqet e Facebookut edhe pas përmbledhen në një libër që të ngelen të lexojnë dhe të tjerë? Amalia Qendro është një prej 5 poeteshave, vargjet e së cilës janë botuar në këtë antologji. Ka nisur të shkruajë që në shkollë të mesme, po ka shkuar te lexuesi për herë të parë me një libër në 2021. Kanë botuar vjeshat e para në revistën Pionieri, pastaj duke vazhduar tek Gazeta Zëri i Rinisë edhe tek Gazeta Lajkovima. Vazhdova të punoj si gazetare në vitet 90 në gazetën Lajkovima. Më pas kam ikur në Greqisë, kanë ikur shumica e njerëzve, edhe atje nuk kanë dalluar kur krijimtarin time në të shkruar dhe në të lexuar në letërsim. Kur nxora vëllimin e parë poetik në vitin 2021 dhe vazhdova. Tani jam autore e 3 vëllime poetike dhe një novele dhe njëkohësisht jam pjesëmarrëse edhe në 14 antologji letrare me vjersha dhe poezi. Për mua të shkruarit është sikur bisedoj dhe shprehem. Është shprehja e shpirtit, është ato që nuk mund t'i thuash me fjalë, i thua me të shkruar. Që nuk përfaqëson vetëm një bashkëjetesë tekstesh poetike, por një mozaik estetik dhe shpirtëror. Antologji poetike, një përmbledhje ku 5 autorë ndërtojnë përmes vargut një univers multidimensional emocione, kujtese dhe reflektive. Kjo antologji vjen një polifoni poetike të 5 poeteve nga minoriteti grek në Shqipëri. Në këtë antologji, lexuesi gjen 100 poezi që mbajnë autorsinë e Anastasia Kacalida, Athina Papa, Lefteria Rajdo, Ndina Milo e Amalia Qendro.